Ka të drejtë, zonja Bogdani, kur thotë që ata të radikalizuar në fakt u nisën. E vërteta është që nuk kam arsye të kundërshtoj apo ta kontestoj. E vërteta është kjo. Ata kanë shkuar më të radikalizuar dhe presupozohet që pasi kanë shkuar atje të përballen me zhgënjimin dhe pas zhgënjimit ka deradikalizim. Që do të thotë? Ka disa grupe njerëzish të cilët radikalizimi dhe deradikalizimi i tyre nuk është një proces psikoemocional dhe religjioz i cili nuk funksionon dhe nuk zhvillohet tek të gjithë njerëzit në të njëjtën mënyrë. Kjo është e para. E dyta është prej atyre njerëzve që janë atje, sigurisht që ka disa grupe, janë grupe grash dhe burrash, të cilët në forma të caktuara bashkëpunojnë për të ushtruar trysni ndaj pjesës tjetër e cila konsiderohet pak a shumë si tradhtare sapo ata të shfaqin ndonjë reminiscencë pendese apo sapo të shfaqin ndonjë përpjekje për të tërhequr nga gjithë ky projekt, pasi presupozohet që ata pasi të kthehen në Shqipëri do të dekonspirojnë lojën e madhe apo kauzën e madhe e cila do të shfaqet në Shqipëri si një problem i madh apo si një zhgënjim i madh që për ata de facto është zhgënjim dhe tradhtim i kauzës. Sa i përket rastit të zonjushës të vajzës së vogël Eva Dumanit, mendoj se është mos ardhja e saj, është një çështje komplekse që besoj unë për arsyet e të cilës as mua nuk më lejohet dhe preferoj të mos flas, por jam shumë optimist që prania e Eva Dumanit atje është e lidhur me tërsinë e procesit të kthimit të dytë të pjesës tjetër të njerëzve, mbase është e lidhur me procedura dhe me strategji të ndjekur nga strukturat që janë duke përgatitur ardhjen e dytë. Pra, po shërben si një lloj ndërmjetësi. Nuk dua të flas as të dua të hyj në këtë pjesë.